Memuni. Memuni ka qenë njeri azgan. Memun. Megjithatë, i ka çu fëmijët e tij te edukatori, te mësuesi me eduku. Edhe fëmijët e Memunit një ditë zihen njëni me tjetrin. E di për çka zihen? Për çka e merr menja? Fëmijët e mbretit. Fëmijët e mbretit, jo këtynve mbretave të vogli, këto që kanë kufi të vogël, po ato që kanë sundu dunjon, për shembull, sikur thonë djemtë e Trumpit. Zihen njëni me tjetrin, Secili prej atynve po ja palon këpucët, sandallet po ja bart mësusit vet. Ai ka thonë unë, ai unë, ai unë, ai unë, janë ngrinë dhe Memuni ka vëzhgu edhe kanë ra në pajtim, kanë ra dakord, ka thonë ti kundrën e djathtë, unë të majtë. Tash në klasë çka bëhet? Njëjtë, ama kundrën e vet ja jep përmi krye mësusit. Apo, Cila është ajo, kupton? Cila beb? Pra pejgamberi i Allahut nuk është prej meje, thot ai i cili nuk e nderon plakun dhe nuk është prej meje ai i cili nuk e mëshiron të vegjlin dhe nuk ja din vlerën dijetarit. Kjo feja jonë.